Koncerte, po, kështu, koncert, në sala koncertare. Bra, qashtu kanë qenën, edhe në basë gjithë koncerti, i në kona për dhomat me cimera. Da më thonë, une flesha me Agim Kamishin. Me sa... mi honja t'i dhënot. Jo bashkë me një këtë vetë, a i në thonë, unë këtë tonë. Edhe Salush ishte me Bekini, me Gjaram ishte me tash e ku marrua me Gjavitin, do po, ndoshta e kishte dhe njonit që ja... Nuk o menasit. Po, nuk o menasit, Gjavitet, edhe dy këngëtare kanë qenë edhe ato me një dhomë. Njona ka qenë Stagovës, Jaha... Nazire Jaha. Nazire Jaha, ajo tjetra nuk e maj me anë tjetrën. Edhe ma zhdo koncerti, adi, dikush mujke dvije ta marë afrimin ose advajzën në i familjes që e ka pasë aty, po i ka zhëshin nesër e bjenë që ka qora se jena në Bernë, Solothurn, në Friburg edhe mre kështu adi. Edhe një natë prej natëve, te një hotel i Zvicranve, une Agimi të bo ma bet, edhe Salushi, po hinë, trak. Hini mrejnë, a tha, e, a keni gjumë? Jo, për thash gjumë, s'kina, po, dy, kem të bo gati me fjetë. E, mu tha, s'pon flejet, be dishka, adin, edhe erdha aty. Tha, eve, tha, mi afkallzu, tha, një njari sham ka ndodhë, Salushi. Se Salushi është i lindu në Nikishtan, një fshat Nikishtan. Nikishtan, a ka të regu, po, s'kisha dëgju. Po, është në periferi, është një fshat shumë i mirë, kështu të më thonë, ajri pastër është periferi bashkë kështu, bashkë për këngëtor. Yeah. Për që ta e ko zonin qilqër. Edhe, tha, kur o këthesha pi darës me nërët e vona, në 2-3 notë, sa ti s'ka pas fshat rima, po të foli kjo punë, ajë kër e ka zonë, do onë, tha, një natë, prej natëve tu, këthi, tha, që shëm konë të hecë, e një diçka pi për mas, një dikush të kërë kërë më për cilë. Tha e ktheva kryt, e shotha një qen, a ma i qeni sa rruga. Sa është rruga, a i qeni kështu, për, di të më thonë, i gjonë. Kështu, kryen këne, a ma veç më shirë kështu, të më thonë, kom të gjithë. Sa, edhe kështu. Edhe tha, e këshiri, minere, më shkaj menja, nuk mund më konë qeni 3 metra, sa i rruga 3 metra të fshati që janë konë qëtë, më thonë, sa për një kerë e gjysë me kalu. Edhe i ka hinë kjo ato, vezveset, mësë është, ajde. Edhe tha, o bona kështë spëtut na. O bona kështë spëtut na, edhe kështë sotumani, tha dhe janë njësa pak me vrapu, tha, di, vrë, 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 ama i dhash një shprint. Vrë, edhe jam nolë në ven, edhe këthej kryt. Kure këthej kryt, qeni qatë distancë, në hovin e parë kërë ka këthi krytë. Aha, njojtë. Kotë tha që kisha nga, aja petë që aty. Adi, edhe hiqë, tha kështu, veç kryja e këthime, edhe që banë. Adi, a, tha, edhe, ej, salu që tash, në breve temën, tash, adi, zina, nësëm pak më tutë, edhe në atëri, edhe unë një 17-18, edhe unë që aty pari dikonë. Ashtë drejë temën, bile, bile, tha, në fshatë tonin ka ndo, tha, një qike ka dosht një gjallë shumë, o dek e paramendo, thot, a ideali, tha, e ruin në gjdo në atë, tha se momentin që familjar të flenë, ajo është, nuk është në shpi, kur e gjojnë, për mi vorë të asoj dashnarës. Kur hini edhe te vorët pak, adi, edhe, a i pinatëm, të ashtë, le këtë punë, të ashtë, ose lështë, të ashtë, e mëse a kaj nonë, të ashtë se di nonë, të ashtë se edhe në Zvicra këtë me do druna frikin, asa erdimnit. Edhe a i e kish pas qëllimin me në ishti frikën. Ta ashtë drejë temën se përkina qefë të ashtë me fletë. Jo, jo! Tha, po, salu që e di që ka, po, lene ve gjenë, deshtë ta pak ati. Vesh deshtë ata pak ati muhabet. Jo, përkësi muhabet e me vampira, me ato mollo, që s'ka më di. Edhe, okej, a balkonat, dhe më thonë, dhoma jonë edhe Salushit, një balkon. Odi, mu i ka i pi balkonit, edhe kështë dhe më thonë, me dalë, tërte balkon jonë. Po. E i ka thonë ati Bekimit, ashtë kur ka shku ati, thotë, e, ata janë hazër. I ka ma gjepsu. I ku ma gjepsu, thotë, jo, a i vampir, jo, a i qeni 3 metra. Adi, edhe thotë, mere të tja të qarshofin, edhe a i Bekimi jo ku një gotë një, adi si këtë 2.20. A i kur të folë, adi me malsin, adi të qja, po këta. Edhe kur e mënoj edhe qarshofin, edhe na, shtash, e kishmi
A di nëzvisër që ki këtu atë me shkim dritën. Pa? A di që ki këtu një tik për më rrë me fjetë, a di. Edhe ai agimi, ai njëtëve salushën. Thash, lebe se kukove qenë 3 metrave. Unë ati. Ajo që ja ka fut kota, apo më rrëvesh. Ani tha i gjoli, tha për mi vorë. Shife. A di, ja be jo, a di, e na te bat më abet, veç kërkum po. Ha! Ka përcej di shka me... Në qërshat barë, vrëm, unë e ki qaq, edhe në ajna që, rang, edhe i kishmi stalokt me vetin, në përdo me i mosh, me dinë, edhe aj bërtit, unë e bërtit, aj bërtit, adi, aj edhe njerë, fërt në tonë, erdhë, edhe ka dol në tona, shtash salushi, ka dol në tona, edhe mini herë, vesh kur ka hi, e së këmë pa, dhe salu që shosh teke, pas i fuqi shumë, dhe djetë për amë, a, po, venjo, a di një njëri, edhe na, ku më bëjmë, a, më tonë, kur e pasha të kajt, na, na, kërka hiq, jo të kajt, pa, një za, adi, na, hupëm, ma, adi, e një bërtime madhe, edhe aji recepcija gje poshtë, ka thirë policien, adi, polica i shtunde, ata, vërra gje, kreba, dup, edhe po vinë di policë të dhoma, varum da si shgallamën, edhe nëjë. Gallamën? Po, edhe shonë kje pëtere. Po, gallamën da si shotelën, da si shlafën njerëzën, këtu edhe flenjë njerëzit. Tha shlafën ama, a vampir? Vampir? Vaz vampir, balkon, tha shpacirëm, tha shpacirëm. Fërci, fërci, vampir, një këzgut, tha shetit. Vaz vampir, valla bile, tha shvampir. Edhe mo menzi atë natë në edhe që e ki ispat edhe Gjavit Sadikun. Mi gjenra mo u boj ndjerë nuk është për me kalëzu. Salushi e din. Edhe atë natë, veç dhe më thonë në ratës, në gjesë në kam përshon për hotelit. Për hotelit, s'keri që ka dhe një këmë. Vaz vampir, dhe si një bajë, valë bila vampir. Vaz vampirën. O, dhe i lubje majnë. Valë vampirën. Gjishë atë që një zonë, dhe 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 Gjermanisht jafto fjellë afrimi, dhe mështë po. Vasas tu gëzakt? Gëzakt i shprekën dojë që mi të krakën kasi, mi të beshte dikun, mi të beveli gundi, që zamen shfajk për jurbin nani. Aj! A e mure dhe shte, afrim për këtheja. Ishte këna të siqyë, shamë të safri. Faleminderit. Ishte jashtë dhe konë shme. Por, po ju presin të në këndoni prap. Pa tjetër. Duar tërkitit e botës këna mja odhon, ja u japim gjithmonë. Faleminderit shumë për gjitha ato këngë të bukura që i keni bën, e vazhdoni t'i bëni, edhe vazhdoni ta plotësoni librin tuaj të sukseseve me shumë hite. Shumë faleminderit. Faleminderit edhe një herë për ftesën, edhe ju përshëndes shumë. Ti bashkë me mëzën. Ma kujtoj tash. Lora. Lora Baldeskajote që këtë e shumë. Shumë. Jena konë Zvicër në tramvaj. Pa? Edhe një që si Lora që ashtu, në tanën tjetër, unë e këtu, edhe ajo, jaboni, zhjum, adi? Edhe, jo, unë e faktikisht, jabona, tesha, shtrap, ajo më tha, gëzëntak, adi? Gëzëntak, shëndet, ajo isha, mos e këmë di gjuën. Gëzëntajt. Gëzëntajt, mu më dukë që më tha, adi, si një di, adi, këmë një... Zontag. Zontag, thash, nëjë zontag, thash, do nëstak. E dhe të mështu, në dhe. E dhe të mërë dhe, shqish. Më dukë që ka eshtun, thash, nëjë, do nëstak, e ejte. Po, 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 po. Edhe këma kujtove, shqish, përsot, thash, do nëstak. E mërkur, e mërkur sot. E mërkur sot, mitë fok.